Gabriel Escobar i dërguari posaçëm i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor sot ka folur rreth marrëdhënieve të SHBA-s me Kosovën, duke thënë se janë shumë konfuz për situatën. Të deklarata i ka komentuar gazetari Berat Buzhala, duke kritikuar qeverin Kurti për konfimet me SHBA-n. Këtë deklaratë do të thënë jemi konfuz sepse nacionaliteti mungon këtu. Ti nuk je kur bën si kryeministri një vendi aleationi, e kemi bazë ushtarake më të madhe se Ballkani dhe Europa. Pas asaj në Gjermani kemi të ju dhe ti po don me krye në veri, po të thotë ke të drejtë kundër aleancës transatlantike. Dhe ti e ka bën diçka që ne jemi shumë konfuz.